Faza tjetër është protesta për të thirë dhe për të testu se sa qytetarë kanë mbrapa. Sepse mos harrojmë ka një është, është punuar në mënyrë ingjinerike që në Shqipëri faktori opozitar, populli opozitar të përzihet, të largohet. Ne, që unë, në e qunë në dukej si, si në konspiracion i madhë kjo e puna e shpopullimit, po është reale, ka ndodhë, dhe tani ime në fazën që të gjithë njërzit që do të duhet të ishin sot rrugëve, do të duhet sot të ishin në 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 protesta në mbështetje të Shqipërisë, të opozitës, se nuk është vetëm opozita kjo çështje, se nuk i bën mirë asnjë si vendi një pushtet me kaq një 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 qeveri me kaq shumë pushtet, pra se qeveria e Ediramës ose Edirama vetë personalisht kontrollon të gjitha pushtetet. Ju e shihni në çdo asamblet partisë, ti ai thotë spakun e kanë boru, nëse nuk e kanë bërë amerikanët të gjithë. Ta një opozita duhet të thrasë protesta. Ky muaj besoj nuk bëhen protesta se i ku, dhe në vitin 2024 nuk duhet... Muaj nuk, nuk bëhen protesta n... sepse ka fest. Nuk duhet fillohet më në vitin Pra, is... pra nëse, nëse... Për ta mbyllë, pra në 2024 nuk duhet fillohet më tani që po presim... Zhvendosen për shkak të pa, festave, pastaj këtu... 2024 nuk ka më justifikime, Në 2024 nuk duhet thonë po presim shtatorin edhe po presim dhjetorin, por janari e tutje, Shqipëria duhet opozita duhet të stojnë mështetjen populore